Departamenti Gazetarisë në Fakultetin Histori Filologji me mbështetjen e Autoritetit të Medias Audiovizive ka organizuar një konferencë shkencore mbi modelet ekonomike të industrisë televizive, duke u referuar studimeve të kryera në lidhje me situatën e medjave, ku shumica e tyre janë në krizë financiare. Shefi Departamentit të Gazetarisë, Mark Marku, përmendi pasojat e krizës. Media shqiptare janë në këtë krizë modelit. Kjo reflektohet në gjendjen financiare të tyre, në strukturën e tregut, në cilësinë e përmbajtjeve televizive, në raportin që ato kanë me audiencë, pra janë në një krizë me audiencët. Ndërsa kreu i AMAS, Genti Sala, dha dhe një lajmë më të keq bazuar në një raport të realizuar nga vetë institucioni që a i drejton në lidhje me punojnësit e medjave. Pjesa me madhe të tyre marin pagesa minimaliste. Ne jemi në vitin e dytë që përbëjmë një buletin si institucion. Aty dalin një pak probleme, problemet që kanë me stafin, rreth 70% e stafit nuk është e mirë paguar, edhe kur janë të siguruar në shkresa, jo gjithmonë pagat i marrin kohë, i marrin me vonesë. Aktiviteti u përshëndetën nga dekani i ri Fakultetit Histori Filologjisë, Sabri Laçi, i cili vlerësoi punimet shkencore të këtij lloji të profesorëve të gazetarisë, të cilat i shërbejnë të gjithë shqiptarëve.